Çmimi i ulët nuk funksionon kur ti ke produkt mirë. Shumë shqiptar duan të kenë një biznes të tyrin, gjithmonë nuk dinë se si t'ja nisin. Kush do të jetë hapi i parë i tyre? Nëse unë marr një produkt nga këtu ta çoj atje, sa do paguhen? Shumë pak do paguhen se këtë mund ta bëj kushdo. Nëse unë specializohem, fokusoj, investoj te vetja që unë bëhem shumë i mirë në kamera, në montazh, atëherë mund të paguhem shumë mirë së pari. Dhe këtë pastaj mund ta përkthej në biznes. Unë çfarë do bëja? Do bëja diku 3 rrath. 1, çfarë di unë të bëj mirë. 2, çfarë mua më pëlqen. Dhe 3, çfarë është e shitshme. Këto 3 rrathet kanë diçka të përbashkët, një bërtham të përbashkët. Në rastin konkret me qenë se fola me kamerën, unë vi nga fusha televizionit. Dhe në gjërat e para që ka bërë një studio për realizim reklamash, videoklipe që ishin atëherë në vitet 2000. Ishte pasioni që kisha unë televizionit, kisha marrë për gazetari dhe kisha punu në televizion që qërë për studio në gazetari. 2, njihja kamerën dhe kisha një produkt të cilin mund ta shisja. Dhe 3, u fokusova për t'i bërë gjërat shumë mirë. Dhe dola me çmimin 3-4 fish më shtrejt se që ishin realizimi i reklamave, videoklipeve atëherë duke bërë punë shumë të mirë. Dile jashtë tregu? Jo, madje kishte shumë më tepër kërkesa dhe filluan edhe tjerë të rrisnin çmimet se e panë që çmimi i ulët nuk funksionon kur ti ke produkt mirë.